الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أفلندرojmë Allahun e lartësuar, e lavdërojmë dhe madhërojmë atë, e njëkohësisht e lutim që të na ruaj dhe të na mbrojë nga veset dhe gabimet tona. Atë që Allahu udhëzoi në rrugën e drejtë, askush nuk mund ta humbë prej saj përveç tij. Dhe atë që Allahu e humbi nga rruga e drejtë, askush nuk ka mundësi ta udhëzojë në të përveç tij. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut. Pra, ai është Zoti i vetëm, i cili meriton të gjitha adhurimet, lavdërimet dhe përgjërimet e krijesave të tij. Ai nuk ka birë dhe as bashorte. Ai nuk ka nevojë për ndihmëtar dhe as për ortak, dhe nuk ka nevojë që pushtetin e tij ta ndaj me dikënd prej krijesave. Gjithashtu dëshmoj se Muhamedi alayhi salatu wassalam është robi i Allahut dhe i dërguar nga ai për mbar njerëzimin. E lutim Allahun e lartësuar që salavatet dhe selamet e tij të jenë për të dërguarin e fundit, për sahabët e tij dhe për të gjithë ata besimtar musliman që ndoqën në rrugën e tyre deri në ditën e fundit e në vijim. Robërt e Allahut, ne jemi të bindur që Allahu i lartësuar na krijoi ne. Dhe jemi të bindur se në çdo moment të jetës tonë ne kemi nevojë për të. Allahu i lartësuar në Kur'an thot: "Wa idha massakumud durru fil bahr, dalla man tad'una illa iyyah." E kur juve rrezikoheni të mbyteni në det, humbin të gjitha ato që ju i luteshit më parë përveç atij Allahut. Pra në një rast të tillë, në një gjendje të tillë, edhe ai i cili nuk është besimtar, kur është në një vështirësi, e kupton që ka nevojë për Zotin e tij. Edhe kur mund të jetë në një situatë rehati, të kënaqshme, dhe harron Zotin e tij, dhe mendon veten e tij të fuqishëm, të papretshëm, askush nuk ta dëmtoj, mund përballoj çdo situatë, por kur i vjen vështirësia, e kupton dhe e di që askush tjetër përveç Allahut nuk mund ta ndihmojë atë, nuk mund ta shpëtojë atë. Thumma idha massakumud durr fa ilayhi taj'arun. E kur juve ju kap e keqja, tek ai ktheheni me një herë. Kjo është gjendja e njeriut. Sado që njeriu mund të ndjehet i fuqishëm e tjerë, do të vijë një moment, do t'i ndodhë një situatë që do ta kuptoj se sa nevojë ka ai për Zotin e tij. E qartë në një hadith madhështor, kutsi, Allahu i lartësuar tregon dobësinë tonë dhe nevojën tonë të madhe për krijuesin tonë, dhe se nuk mund të bëjmë dot asgjë pa të, në asnjë gjendje dhe në asnjë rast. Sado që të jemi të ditur, nuk mund ta njohim të vërtetën vetëse nëpërmjet udhëzimit të tij. Allahu i lartësuar thotë: "O robërt të mi, të gjithë ju jeni të humbur, përveç atij që unë kam udhëzuar. Prandaj kërkojeni udhëzimin nga unë, dhe unë do t'ju udhëzoj." Ushqimi dhe pija për të cilën njeriu ka nevojë të jetojë dhe nuk mund të bëj pa to,
nuk mund t'i siguroj dhe as nuk mund t'i konsumoj vetëse me mirësinë dhe lejen e Allahut, i cili thot: O robër të mi, të gjithë ju jeni të uritur, përveç atij që unë e kam ushqyer, prandaj kërkoni ushqim nga unë dhe unë do t'ju ushqej. Veshjet për të cilat njeriu ka nevojë të mbuloj larkurisinë e tij, por edhe të zbukuroj e të hieshoj trupin e tij, nuk mund t'i siguroj ata pa lejen dhe mirësinë e Zotit e tij, i cili thot: O robër të mi, të gjithë ju jeni të zhveshur, përveç atij që unë e kam veshur, prandaj kërkoni veshje nga unë dhe unë do t'ju vesh. Gjunahet janë ato të cilat i japin njeriu shkatërimin më të madh dhe nuk i fal ata askush përveç Allahut, i cili thot: O robër të mi, ju bëni gjunahe natën dhe ditën, ndërsa unë i fal të gjitha gjunahet, prandaj kërkoni falje nga unë dhe unë do t'ju fal. Dhe kjo, jo se Allahu ka nevojë për ne, e jo se Allahu i frikësohet ndonjë dëmi nga ne. Ai thot: O robër të mi, ju kur nuk mund të arrini t'i shkartoni dëm atij Allahut, dhe kur nuk mund të arrini të më sillni ndonjë dobi për të më bërë mirë mua. Edhe lutjet tona i pranon dhe i përgjigjet atyre, sa do të shumta të jenë ato, dhe sa do shumë t'i luten krijesat atij, vetëm se Allahu i lartësuar, i cili thot në hadithin qudsi: O robër të mi, sigur të parët dhe të fundit për jush, njerëzit dhe gjinët tuaj të qëndronin të gjithë në një vend të vetëm dhe të më kërkonin, të më luteshin pra, e unë t'ja jepja çdo njeriu atë që kërkoj, kjo nuk do të pakësonte nga ajo që kam unë, përveç aq sa pakësohet deti kur një gjilpër futet në të. Dhe Allahu i lartësuar në hadithin qudsi tregon qartë dhe thot: O robër të mi, sigur të parët dhe të fundit për jush, njerëzit dhe gjinët tuaj të kishin të gjithë zemrën më të devotshme të një njeriu të vetëm për jush, kjo nuk do t'i shtonte asgjë mbretërisime. Pra nëse adhuron Allahun, dije se dobia e këtij adhurimi të kthehet dhe të përket vetëm ty, dhe Zoti yt nuk ka nevojë fare për të. Dhe thot: O robër të mi, sigur të parët dhe të fundit për jush, nga njerëzit dhe gjinët tuaj të kishin të gjithë zemrën më të shthurur të një njeriu të vetëm, kjo nuk do të parsonte asgjë nga mbretëria ime. Pra gjunahet të cilat bën, kundërshtimet që mund t'i bësh krijosit tënd, dije se dëmi i tyre kthehet vetëm te ty dhe të përket vetëm ty. Dhe i vetmi i cili shpërblen veprat tona dhe na merr në llogari për to, është vetëm Allahu i lartësuar, i cili thot: O robër të mi, në të vërtetë këto janë veprat tuaja, unë i regjistroj ato për ju, pastaj ju a jap të plota shpërblimet e tyre. Prandaj kush gjen mirë, le të falenderoj Allahun, ndërsa kush gjen diçka tjetër, të mos fajsoj askënd përveç vetes. E duke qenë se ky është realiteti, se të tëra çështjet e tua janë në dorë vetëm të Allahut, atëherë sa madhe është nevoja jonë për të. Edhe pse njeriu ka arritur shumë gjëra në teknologji, pasuri e të tjera,
gjërat të cilat brezat e mëparshëm nuk i kanë pasur, kjo nuk e bën zemrën e njeriu më të pavarur nga Allahu, por mbetet rob dhe i varur nga Zoti i tij në çdo moment të jetës. Allahu i lartësuar në Kur'an na e kujton të realitet, duke thënë: Ja eyyuhan nas, antumul fuqara'u ila Allah, wallahu huwal ghaniyyul hamid. O njerëz, ju jeni të varfër, ju keni nevojë për Zotin tuaj, ndërsa Allahu është i pasur, i pa nevojë dhe i denj për lavdërim. Njeriu sot mund të ndërtojë spitale, të prodhojë ilaçe, të ndërtojë dhe të prodhojë pajisje mjekësore të fjalës së fundit, por nuk mund të krijojë shërimin. Mund të blejë ushqimin më të mirë, kudo qoftë ai, por nuk mund të garantojë se do të zgjohet nesër. Mund të ketë sigurime, pasuri, prona, me të cilat ka siguruar të ardhmen jo vetëm të tij, por edhe të fëmijëve të tij, por nuk mund të siguroj as një minutë nga jeta e tij. Prandaj nevoja më e madhe e njeriut nuk është vetëm të jetojë, por të di përse jeton dhe ku po shkon, dhe këtë nuk mund ta mësoj në asnjë universitet, në asnjë akademi, përveç se nga udhëzimi që të jep Zoti yt. Shpesh njeriu kupton nevojën për Allahun vetëm kur i mbyllen dyert e kësaj bote, kur sëmuret, kur humb një njeri të dashur, kur përballet me një problem të vështirë. Por besimtari duhet ta njohë Allahun edhe në kohën e mirë, të shëndetit, të mirëqenies, të rehatisë, të qetësisë, jo vetëm në vështirësi, sepse ai është Zoti yt në çdo gjendje. Dhe Allahu i lartësuar ka thënë: "Wa khuliqal insanu da'ifa", dhe njeriu u krijua i dobët. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Zullumi më i madh, gjunahu më i tmerrshëm, më i frikshëm, padrejtësia më e madhe që ndodh në tokë është idhujtaria, shirku, paganizmi që i bëhet Allahut të lartësuar. Dhe ky gjunah është prezent në vendin tonë dhe me përmasa dhe manifestime të mëdha dhe të frikshme. Allahu na ruajt. Në këtë ditë fillon një pelegrinazh pagan idhujtar në malin e Tomorit, gjoja të shenjtë, në të cilin disa njerëz të humbur, Allahu i drejtoft, shkojnë atje dhe besojnë dhe mendojnë se po i afrohen Zotit. Në ç'më mënyrë? Duke bërë kurban për të vdekurit në varr, duke ju lutur të vdekurve në varr, duke shpresuar mirë prej tyre dhe duke kërkuar mbrojtje nga ata. E gjitha kjo dhe të tjera lloje të shirkut, të idhujtarisë që ndodhin atje nga ky besim pagan, dhe jo s'është fjala ime, por vetë krerët e këtij besimi, e këtij tarikati, e kanë quajtur veten dhe besimin e tyre pagan, idhujtar. Prandaj është çudi si një njeri i cili akoma arsyeton të besoj legjenda të pabaza, të pashkruara në Kur'an, të pacituara nga goja e të dërguarit të Allahut. Përkundrazi,
Allahu në Kur'an thot: "Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lah." Thuaj namazim, kurbanim, jeta ime dhe vdekja ime i përkasin vetëm Allahut. Jo malit të morit, jo ndonjë dervishi atje, jo ndonjë tyrbe këtu apo atje. Këta nuk kanë të bëjnë fare me Islamin. Islami është krejtësisht i qartë dhe i pastër nga çdo shenjë, nga çdo formë manifestimi të idhujtarisë. Allahu e dërgoi Muhammedin alayhi salatu wassalam, e zbriti Kur'anin pikërisht për të luftuar idhujtarinë. Dhe ky lloj shirku që ndodh në fund të gushtit është i frikshëm nga dënimi që mund të sjellë Allahu për shkak të këtij zullumi të madh. Prandaj luteni Allahun që të na ruaj. Dhe ndërkohë shfrytëzojeni rrjetet sociale, mënyrat e tjera të komunikimit për t'i qartësuar njerëzit, për t'u treguar atyre të vërtetën, pa që nevoja të ofendosh. Sepse detyrë për ty është thjesht të tregosh të vërtetën. Thjesht t'i bësh njerëzit të reflektojnë, të arsyetojnë. T'i ftosh ata tek Allahu dhe jo tek varri. T'i ftosh ata tek Allahu dhe jo tek faltoria. Çudi me disa njerëz, të cilët e besojnë se krijuesi i tyre është Allahu, se do të përfundojnë tek Allahu, se çështjet e tyre i kanë në dorë Allahu, por pastaj çfarë? Shkojnë dhe i përulen varrit. E fërkojnë dhe e puthin atë në shenjë madhërimi dhe adhurimi. I luten të vdekurit. E si mundet i vdekuri? E si mundet një tuf krockash të dëgjoj ty? E si mundet të bëj dobi ty, të realizoj ty dëshirat kur ai vetë është i vdekur? Kocka, më keq se ty, që je i gjallë, flet, gjykon, arsyeton, vepron, reagon. E si mundet ai të mbrojë ty nga e keqja, kur ai nuk mbrojti veten nga vdekja? Si mund ta lesh krijuesin, të gjallin e përjetshëm, dhe ti drejtohesh me lutje dhe ta lidhësh zemrën dhe ti përgjërosh një krijesë të dobët, të vdekur, të pafuqishme, në kulmin e pafujësisë së saj. Shikojeni se çfarë u bën shejtani njerëzve. Dhe falenderoni Allahun që u drejtoi dhe u ambushi zemrat me besimin e vërtet Islam. Ju ruajti nga ky poshtërim, sepse është poshtërim që njeriu i bën vetes, ti përulet të vdekurit, ti përulet krijesës, kërkoj dërman për krijesës. Dhe është lartësim, nderim që Allahu të dha, që të gjitha këto ti presësh dhe t'ja kërkosh vetëm Zotit tënd. Prandaj mos jemi pasiv ndaj kësaj të keqe të madhe që ndodh. Ky është zullumi më i madh. Vendi ynë është i mbushur me zullume të mëdha. Nga politikanët, por edhe nga populli vetë, të gjithë jemi fajtor. Përveç atyre që i ruajti dhe i mëshiroi Allahu. Por ta dimë se zullumi më i madh, mbi çdo zullum të madh, është e shkelja e të drejtës së Allahut. Sepse Allah është më i madhi dhe drejta e tij është më e madhe. Këshillojini të afërmit tuaj që mund njihni që e bëjnë diçka të tillë. Ftojini ata në Islamin e vërtet, tregojini pse është e kota e gjë, me butësi, me urtësi, me qartësi, pa vrasësi, pa ofenduar, pa sharë, sepse nuk bën dobi, nuk ka nevojë. Davja e profetit alayhi salatu wassalam natë e ditë nuk përmbante në të ofendime, nuk përmbante në të sharje. Për çfarë? Tregimit vërtetës. Kaq. E mori, elhamdulillah, se mori. Çështja e tij është tek Allahu. Ti realizove detyrën tënde. Dhe kjo ishte detyrë edhe për të gjithë profetët, thjesht për të sjellja e mesazhit. Innaka la tahdi man ahbab, walakin Allah yahdi man yasha. O i dërguar, ti nuk mund të udhëzosh atë që ti do, por Allahu udhëzon këtë dëshiroj. Ja jo Rasul, balligh ma unzila ilayk. O i dërguar, përcille atë që të është zbritur nga Zoti yt. Pra thjesht përcille. Nuk kërkon Allahu nga ne të udhëzojmë njerëzit, sepse kjo është e pamundur. Nuk mund të ndërhyjmë në zemrat e njerëzve, sepse nuk e kemi atë fuqi.
por thjesht të tregojmë të vërtetën. Shfrytëzojeni rrjetet sociale për ta sqaruar këtë popull se sa i pavlefshëm, se sa i dëmshëm, se sa i kot është një adhurim i tillë, dhe se nuk i përket besimit islam, dhe se nuk ka të bëjë fare me islamin. Sado që ata mund të mbajnë Kur'anin aty dhe mbrapa shisha rakis, apo sado që mund t'i thonë vetes jemi musliman, por jemi ti tarikati. Nuk ka në islam jemi musliman, por jemi ti tarikati. Jo, je musliman nga fillimi në fund. Nga fillimi në fund. Wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'u. Dhe thuaj, kjo është rruga ime e drejtë, ndiqeni atë. Një rrugë. Jo, është rrugë, po është ky tarikat, është ky tarikat, është ky dhe ky dhe ky dhe ky. Po islami kush është? Po udhëzimi dhe rruga Muhamedit alayhis salatu sallam për çfarë është? Të gjithë njerëzit janë të urdhëruar të jenë musliman, të ndjekin islamin dhe të ndjekin udhëzimin e Muhamedit alayhis salatu sallam. Lum për atë që e bëri dhe mirë për atë që refuzoi. Elusim Allahun e lartësuar ta forcoj besimin në zemrat tona, ta shtoj dashurinë, madhështinë, frikën, respektin, nderimin për të në zemrat tona. Elusim Allahun e lartësuar të na bëj për robërve të tij të sinqertë, të përulur dhe të nënshtruar ndaj tij, që në çdo gjendje, në çdo rast i përulen dhe kërkojnë mirësinë dhe largimin e vështirësisë vetëm nga ai. Elusim Allahun e madhëruar të udhëzojë këtë popull, të largojë nga ky vend dhe zemrat e njerëzve paganizmin, idhujtarinë, shirkun dhe çdo formë të tyre. Elusim Allahun e madhëruar të na japi neve mirësinë në këtë botë, mirësinë në botën tjetër dhe të na ruajë nga dënimi i zjarrit. Elusim Allahun e madhëruar të ndihmojë të gjithë muslimanët kudo në botë që janë, t'u ruajë atyre jetët, pasuritë, vendet dhe nderet e tyre. Elusim të plotfuqishmin, të gjithë pushtetshmin, të pathyeshmin, nënshtruesin e çdo gjëje, që t'i shkatërroj armiqtë e muslimanëve, ata të cilët sulmojnë vendet e muslimanëve, dhe ata politikanë dhe individ që i ndihmojnë zullumqtarët kundra muslimanëve. Elusim Allahun t'i shkatërroj ata dhe shkatërimin e tyre ta bëj mësim për të tjerët. Elusim Allahun që t'i kënaqë zemrat tona me shkatërimin e tyre, t'i shohim shkatërimin, dështimin dhe dobësinë dhe turpërimin dhe nënçmimin e tyre me syt tan. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa aqimus salat.